Një port e madhe me libra simbolizoi tje pasdite fresh Sarandë. Në kuadër të projektit Biblioteka një rrugë drejt dijes, u dhurua në mënyrë vullnetare rreth 500 libra nga aktivistët e forumit. Fresh deklaroi dje se është forumi politik më i madh në Sarandë e Shqipëri dhe është i hapur për çdo të ri që mbart dhe beson në vlerat që ky forum mbart. Fresh Sarandë dëshiron sot i bëjmë dije gjithë opinionit publik projektin ton, Biblioteka rruga drejt dijes. Ky projekt do të konsistoj në restaurimin dhe pasurimin me libra të bibliotekës së qytetit. Në shembullin ton, si iniciator dhe dhurues vullnetar, ftojmë të gjithë bashkëqytetarët tanë, por kryesisht të rinjtë e cilido forum, organizate, etnie, partije të tjera, të dhurojnë një libër për bibliotekën e haruar të këtij qyteti. Sot janë grumbulluar rreth 500 libra nga aktivistët tanë. Si të rinj, me pikpamje të majta dhe me dëshirë për zhvillim, duam të shërënjosim shprehjen klishe që rinia është e ardhmja, sepse rinia është e tashmja dhe sot është koha e kontributit tonë. Në këtë moto, ftojmë çdo të ri që beson dhe ndan vlerat tona të bashkohet këtij forumi. Fresh është një derë e madhe, e cila është e hapur për çdo të ri i cili beson se ne bashkë mund të bëjmë gjëra që ndodhin ose të përmirësojmë ato që ka ndodhur. Ish kryetarët e Freshit ndër vite përshëndetën aktivitetin dhe dorëzuan karta antarësie për 5 të rinj votues për herë të parë, të cilët kaluan me shumë entuziazëm portën e madhe të Fresh. Le të ftojmë zotin Gjergj Gjimano. Unë ftoj Emiliano Nebi për të futur në derën e Forumit Rinor Eurosocialist. Më lejoni të përshëndes në ratë parë antarët e Freshit, të vjetër e të rinj që janë pas meje, si një nga kryetarët e parë të forumit rinor. Por jam i detyruar që të përmend dhe emrat të tjerë të cilët nuk janë sot për disa arsye personale ose familjare. Dua të përshëndes zotin Zamir Brinja, i cili ka qenë nga organizatorët e parë të forumit rinor në Sarandë. Të përshëndes zonjën Areti Beruka, që ka qenë kryetarja e parë e forumit rinor Eurosocialist në Sarandë, si dhe zotin Alket Bido, i cili sot ndodhet në Tiranë. Dua të shpreh kënaqësinë time që ka ardhur ky moment politik, por dhe kjo iniciativë e forumit rinor, për të mos patur frikë Freshi të më ftoj si një i ikur nga Partia Socialiste dhe të mos hezitoj unë për të rikthyer te Freshi. Jam i lumtur që tani ne jemi bashk. Dhe ashtu siç dikur kemi bërë betejë të përbashkëta politike, jemi përsëri bashk për të bërë një betejë edhe më të fortë dhe më të rëndësishme politike. Në qoftë se nuk do të ekzistonte Freshi dhe forumet të reja të tjera të rinis, të partive politike, por dhe për te i tyre, unë jam i sigur se politika do të ndjej thjesht si një retorik. Është forumi rinor i cili jep politikës kuptim, jep ndjej, jep energji. Pra dhe duhet përshëndetu këta që unë adhe goca. Dhe për të arsye, jam i detyruar të kthehem pak mbrapa, kur në jetën time politike kishte shumë ndjenjë, energji dhe frymë, si antari forumit Eurosocialist. Jeta ime politike në Partinë Socialiste dhe në forumin rinor Eurosocialist, mendoj se është një tregus i asaj se si duhet dhe s'duhet të sjell Partia Socialiste ndaj antarëve të forumit Eurosocialist. E kam lafin që uroj që Partia Socialiste të di se si të rekrutoj të rinj, si të promovoj të rinj, me qëllim që të di të ndryshoj generatat, të ndryshoj brezat, të përtërijet, të sjell gjakun e rinj në Partia Socialiste. Dhe së fundi, unë uroj, tash si kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim për Sarandën, që Forumi Rinor Eurosocialist
dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, ashtu si të gjitha forumet e tjera tona politike partijake, të gjejmë rrugët e bashkëpunimit për atë që thash më parë për betejën e madhe elektorale të 21 qershorit. Suksese të gjithëve bashkë. Le të ftojmë Krenar Bedaj. Dua të ftojë Angela Harizi. Mirë se erdhe dhe të kesh ambicie se kam dorën e mbarë. Për mua është herë e parë që marr pjesë në një forum si veteran. Edhe e vërteta është që u ta të rritu pas i kam zili. I kam zili për pozicionin e tyre që të vetja ime e kam nostalgji, atë energji, atë pasërti në shpirt dhe në punë që njeriu gradualisht e humbet. Përsa i përket eksperiencës time tek Freshi, dua t'i them veçanisht të tërë të njëve, që në politikë, po si në çdo fushë në jetë, asnjë gjë nuk përdorohet. Fitohet duke përdorur armë këmbgulje, dhe një të riu nuk i mungon këmbgulja në kurdo. Prandaj, mos ju stepin asnjë sfit, asnjë vështirësi që ndër para, sepse ne mund të arrim, të tërë të riu. Vazhdoj me Leonida Çavo. Ta dija se do t'i hajpja Perioni, do t'i hajpja që në shpi, se kam qiton. Sëse, do më falni se kam dhe pak emocione, por unë dua të kujtoj një qik vitin 2011, kur të gjithë ne të rinjë të bërëm një fushat masive për të marrë, për të fituar bashkinë e Sarandës pas 8 vjetësh. Në atë periudhë, unë mua më bëhet shumë qefi që të gjithë, disa prej freshistëve të mi, ose të forumit rinor, u bën dhe pjesë e institucionit bashkisë. Dhe si pasoj, erdhi dhe ki investim, sepse neve kishim prioritet bibliotekën. Dhe unë dua t'i uroj sukseset të gjithë të rinjve në fushatën që po vjen, se gjëra më të mira do bëjmë. Faleminderit të gjithëve. Le të ftojmë Ardian Kolën. Përshëndetje të gjithëve. Do të ftoj Emiliano Kosin të marrë kartën e antarësimit. Sukcese. Më bëhet shumë qefi që Fresh vazhdon dhe bën antarësime duke shtuar radhët e tij dhe duke treguar që është një forcë shumë e madhe dhe luan një rol domethënës në fushatën që bën Partia Socialiste. Atë ka treguar gjatë gjithë kohës, vazhdon të tregojë edhe sot, duke bërë një gjest shumë të madh, duke ofruar libra që është një simbolik më vete. Unë si ish kryetar i Freshit tashmë pasi jam i ikur në orët e fundit, duke thonë, dua t'i falenderoj dhe dua t'u them që jeni vërtet forum i mi mirë botë. Falenderit. Gjithashtu, dua t'u ftoj ish drejt, bash drejtuesin tim, pasi ne kemi patur një specifik të veçantë, kemi qenë dy kryetarë në një kohë, pasi kemi qenë rreth i dhe qyteti, dua t'u ftoj Ardit Kohilën. Falenderit dhe një. Përshëndetje të gjithëve, kam kënaqësinë të jem këtu mes jush të përcjell një mesazh sa do të bukur, por edhe shumë të veçantë. Në përmjet të gjithave kam dëshirën që të ftoj Kristina Borçin. Sukses. Adherë për mos ju marrë shumë kohë, edhe unë si gjithë pararës të mi, kam kënaqësinë që në emër të gjithë të rinjve t'ju uroj edhe një faleminderit. Faleminderit për gjithçka, ju keni kontribuar ndër vite dhe ju ftojmë sërish që tani më të na kontriboni dhe na jepni ndihmë duke na dhënë ide. Mirë. Faleminderit edhe një. Unë nuk dua të zgjatem shumë, por mendoj se një shprehje do t'i shkoj për shtatë
gjithë forumit të rinore eurosocialist, dhe ajo është që si që shërinia sot do tjetë ardhme nesër. Kështu që në të shkuarën ka qenë shumë e mirë, në të tashmen është me mirë dhe në të ardhmen që i bje në 21 shorë do tjetë akoma dhe më e mirë. Edhe njerë shumë faleminderit gjithëve dhe juroj gjithë sukses. Më pas aktiviteti u zhvendos në bibliotekën e qytetit, ku aktivistët e forumit rinor eurosocialist të Sarandës dhuruan librat në pranit të kryetarit të bashkisë Sarandë, Stefan Çipa. Ndihemi krenar që jemi në bibliotekën e qytetit pas disa vitesh munguar qytetit. Jemi shumë të interesuar për të çuar më tej këtë traditë. Mund t'ju them se libri është dituri dhe se dituria i ka munguar këtë qyteti. Por sot, më shumë se kur, është prezent falë kontributit të gjithë të rinjve, por falë edhe bashkëpunimit me kryetarin e bashkisë dhe me institucionin e bashkisë. Doja të t'ju falenderoja organizatën më të madhe rinore, pra forumin e rinisë eurosocialiste, për këtë dhuratë të shmuar që i bën qytetit Sarandës në këtë bibliotekë të re, kush dhuron një libër hap një dritare. Dhe në qëse ne kemi quajtur beratin qytetin e 1001 dritareve, Saranda me ju, me libra që dhuroni, është i 101.000 dritareve, dritare të jetës, të diturisë. Unë në emër të bashkisë Sarandës, të studentëve të Sarandës, të nxënësve të shkollave të mesme, nëntëvjeçare, por edhe të arsi parashkollor, doja edhe njëherë, sinqerisht, t'ju falenderoja, pra të falenderoja Freshin e Sarandës, për këtë dhuratë të çmuar që i bëjnë qytetit tonë, dhe në mënyrë simbolike, duke quajtur edhe unë veten pjesë të Freshit, unë do dhuroj në mënyrë simbolike këto libra, sepse më pas do vazhdojmë me shumë fish për t'ia dhuruar këtij qyteti. Si shikoni, i dhurojmë këto libra në bibliotekën e re të Sarandës, që në qoftë ka nevojë për investime, dhe këto do t'i bëjmë shumë shpejt, investimi më i madh është kjo që po bëni ju sot. Pra, kjo bibliotekë ka nevojë për dituri, ka nevojë për librat. Kjo është durata me shmuar që i bëhet bashkisë, që i bëhet qytetit. Edhe dhe njëherë duhet të falenderoja për zemërsisht dhe të uroja që rrugën e forumit rinor eurosocialist shqiptar për Sarandën ta ndjekin dhe të rinjtë të tjerë janë apo si janë në forume. Edhe njëherë urim e Freshit. Një nga ideatorët e projektit, Fabiola Çumani, u shpreh se tani është vetëm faza e parë e projektit, pasi ky projekt është me 4 faza, ku përfshihen që nga rregullimi i ambienteve deri tek pasurimi me autor të ndryshëm shqiptar dhe të huaj. Duke marrë shkas nga ngjarjet e fundit të ndodhura në qytetin e Sarandës, ku një automjet i u vë tritol, si dhe ngjarjen e djeshme ku u dogjën 3 makina në rrugën e Pest, Kamera apo të News ka marrë disa opinionet e qytetarëve lidhur me sigurinë e tyre. Qytetarët janë shprehur të shqetësuar nga situata e ditëve të fundit. Sipas tyre, kjo klim ndikon negativisht për turizmin. Kemi se ndjejmë veten tonë të sigurt. Nga shteti, se shteti, gjithmonë shteti e ka. Ç'të themi më tepër? Shteti e tre veta një ditë. E, aq çeto, ajo është tjetër. Mendimin tuaj? Mendimin ja llogaritë po vritet dita me ditë. Çfarë? Edhe është ai që ka në dorë, edhe vret edhe der. Ne fukarejnë, kush në vrau i falemderit. Ka që kjo shteti ynë. Shtë të i themi merë, s'kemi që a themi. Shteti po që se do të punoj, edhe do të marrë votat, të punoj
për njerëzit, punoj për popull. Dalemi tek ngjarjet e fundit në Sarandë. Që kujtoj Tritolin tek rruga Turizëm Kanali Çukës, gjithashtu dhe ndjekjet e makinave. Po, ne i ndoqim edhe në televizor i kemi ndjekur, i kemi parë, nuk na vjen mirë. Po aman këtu është vetëm tora e shtetit. Po punoj shteti, çdo gjë normalizohet. Punoj shteti s'bë. Me anë e shtetit. Me anë e shtetit. A mund të ndikojë kjo ngjarje në zhvillimin e turizmit në Sarandë? Patjetër. Patjetër që ndikon. Në qofë se këtu nuk ka regull, nuk ka qëtësi, edhe për turizmi nuk vjen, turistët nuk vjen. Këshu që s'kemi që ati thejme, po që se shtetit do të punoj, popullit do fitoj. Pa tjetër që ato ndikojnë, jo në vetëm turizm, po të pasiguruja jetës tonë. Një fenomen që është në rritje të vazhdushme, për do shdo qytetar, jo vetëm shqiptar, po dhe të huaj turist është pa siguri. Tani këtu nuk ka siguri në këtë qytet kajtë vogël, që jemi dhe në prak të hapjes sezonit turistik. Para dy ditë që kur ndodhi ajo aty, ose ajo të kampi punëtorëve, ose në gjarja e djeshme të makinat atë të thoshja, do të thotë që nuk ka siguri. Krimi është deri në kopollë. Dhe kopol. Kur deli pa fajshëm njeri që vret një komisar, vret shtetin. Edhe ku e dherit pa fajshëm, do të thotë që ky shteti ka mbaruar. A ndikon kjo situatë në turizmin? Kjo ndikon në tërë aspektet. Që të familjarët, që të fëmi, që të njerëzit që dalin rrugës, që të plazhit do filloj. Këto, kjo është e pashmangshme. Po pse ndodhen këto? Në mos kënaqësia, s'kan populli, s'kan knajsi, s'kan garanci, s'kan siguri i fare. Ja për këto në edhe. Ju ndjeni shqetsuar vetë nga këto akte? Në shqës jemi, si nuk jemi me këto që në këto rëmujra, këto gjera të pa bere qëtë fare. Pëse s'në dhe ishdem për para këshu. Janë vetë këta të me dhejnë në këto ujra të trupën ta. 12 prilli është afati përfundimtar për partitë politike që të regjistrojnë pranë KQZ-s për pjesëmarrje në betejën e 21 qershorit, ndërkohë që për koalicionet ky afat përfundon më 12 prill. Ndërkaq, data 9 prill do të jetë afati përfundimtar i depozitimit të dokumentacionit për kandidatët e KZZ, ndërkohë që ngritja e tyre do të bëhet jo më larg se data 13 prill. Afatet janë caktuar në mbledhjen e KQZ-s, i cili sankcionoi se pas këtyre afateve përfundimtare nuk mund të bëhet asnjë veprim tjetër. Ky publikim në limitet e kohës do të ndikojë negativisht tek kandidatët e pavarur, duke mos i lënë kohën e mjaftueshme për të patur përfaqësuesit e tyre në KZZ. Një pikë tjetër e diskutimeve kanë qenë tabelat e nxjerrjes së rezultateve të zgjedhjeve. Ekipi i Butrintit dënohet me dy ndeshje pa spektator për hedhjen e sendeve të forta në fushën e lojës dhe hyrjen e personave pa shkaktuar dhe akte dhune. Dënimi pritshëm për Sarandiotët pasi në ndeshjen me ekipin e Progradecit u krijua tension në fushën e lojës, pasi arbitri anësor shtyu një fëmijë i cili kishte hyrë në fushën e lojës. Me dënimin e dhënë nga Komisioni i Disiplinës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, Butrinti tashmë dy ndeshjet e radhës në shtëpi do t'i luajë pa mbështetjen e sportdashëve. Këtë të shtunë ekipi i Butrintit do të udhëtojë drejt qytetit të Beratit ku do të ndeshet me ekipin e Tomorit.